Çka do ndodh për shembull nëse në një qendër mjekësisë familjare janë 4 mjek. Po. Edhe aplikojnë 10.000 qytetar, ka 2500 për secilin, po mbesin për shembull edhe 2-3000 pa mjekun e tyre të asaj lagje. Shembull po e marr. Kjo është çka do me çata pacienta. Kjo është çet në pa ato që e kam thonë që 5 vite. Më thonë që numri i mjekëve dhe numri i infermierëve duhet, është i vogël dhe duhet të rritet për shkak se unë e nisa me spjegu po. Që me numrin e shërbimeve shëndetësore. Po. Si pas registrimit vitit 2011, Prishtina i ka pas 198.000 banor. Po. Nëse i merë, në vitin 2023 ne kemi realizu 3.250.000 shërbime, po. 1.300.000 vizita. Nëse i kalkulojmë me numrin e banorve aktual që janë, i bie që se cili qytetar i krye qytetit të ketë vizituar mjekun familjar 5.5 herë në vit. Në vit, po. Dhe se cili qytetar i ka marrë 16.7 shërbime brenda vitit, që nuk është reale. Dhe më thonë, gjithë e dim, po. Edhe botërisht dihet që në Prishtinë jetojnë edhe 100.000 banor përveç atyre po. Që janë të regjistrum. Mirë po, ne jemi të bisedu me se cilin qytetar që vjen tani me marrë shërbime dhe jo vetëm tani. Po. Kemi bisedu që disa muaj, dhe po ju spjegojmë se cilit se cilë është mënyra që bujarin nëse është banor i një x qytetit tjetër, po, po jeton në Prishtinë, ka shtëpi, ka banes, të ndroj vend banimin. Po. Është punë që kryet brenda ditës. Përndryshe nuk mund të jetë pjesë. Absolut jo. A, ndron vend banimin bëhet banori i Prishtinës pa. Dhe në momentin që futet në sistem me numrin e njëjtë si banori i Prishtinës me automatizëm mundet me zgjedh mjekun e tij familjar. Dhe ky numër i banorëve që do të regjistrohen dhe ata që do të mbesin, që thënë nëse Ulpiana i ka 15.000 banor, po i ka 10.000 për 4 mjek, atëherë normalisht ata 5.000 banor do t'ju shkojë shkresa Ministrisë Shëndetësisë dhe me automatizëm duhet me na rrit numrin e mjekëve dhe infermierëve për me mujt, po jo se nuk kemi mundësi. Për se cilin qendër ne i kemi ndo afërsisht, se ne i kemi zonimin, dhe ne e dim kështu funksionojmë, pa, ne e dim afërsisht sa mjek janë në se cilin qendër. Mundet me lëviz me një mjek dhe dy infermjerë, po s'mundet me lëviz me 5-6. Po ne jemi të vedishëm që 9 mjek që i kom në Dardani dhe Ulpion, janë të pamjaftushëm. Pa. Dhe unë e di që në Ulpion dhe Dardani minimalisht, kanë me udasht edhe 5 mjek dhe 10 infermjerë, minimalisht po flasë, për me mbulu kapacitetin e zonimit që e kanë këto dy qendra. Se këto e di në bas numrit vizitave që e realizojnë dhe numrit shërbimeve që e japin. Mm. Kjo nuk është e njëjtë, ata kemë parasysh. Nuk ndodhë që një mjek në një AMF të ketë numrin e tillë vizitave. Po, sepse ka ma pak mirë, banor. Po, koncepti miksis familjar është i tillë. Unë e banorët në një qytet, për shembull, në Keçekoll ose Llogar, nuk mund të më lëm pa mjek. Po. Edhe atje sigurisht mjeku i ka 10 vizita në ditë, nuk i ka 60. 60 si ka. Po, problemi është me qendrat të cilat janë të mbi ngarkume. Po kjo do të rregullohet, po shpresoj, unë përmes kësaj shfrytëzoj prap edhe nivelit qendror, po edhe institucioneve tjera, aktorëve tjerë që janë që të punohet shumë më shumë që Prishtina të lirohet, të kenë qytetarët e Prishtinës mundësinë që ta përzgjedhin mjekun e tyre familjar, sepse Prishtina është qendra, qyteti më i komplikuar në këtë drejtim për të zgjidhur. Ingulfatur në një fjalë, sepse normalisht dhe periudha nështëta prej një mujnë nuk do të mjaftoj për me u registru. Po. Ose duhet të zgjasi ma fatin, do me thonë të arisi ma fatin shtes, përshka këtyre dy mujve po. Që i kemi humbur, në mënyrë që të ketë mundësin se cilë qytetar të zgjedh mjekun e ti.